Kemi një tjetër komunikim të drejtë për drejtë. Marcela Almuça nga Streza për gra dhe vajzat dënuara na bashkohet në një komunikim me Skype. Mirëmëngjes Marcela, të përshëndes. Atëherë ndoqëm një reagim alarmi të organizatës të kombeve të bashkuara lidhur me këtë çështje delikate sikundër një thirrje të tillë ka ardhur ndërkohë edhe nga organizatat e posaçme të Këshillit të Evropës. Presidenti Grevios thot se ndërsa gjithnjë më shumë vendet e botës po shkojnë drejt bllokimeve të detyrueshme për të frenuar përhapjen e COVID-19-s, mendimet tona drejtohen tek gratë dhe fëmijët, për cilët shtëpia fatkeqësisht është një vend frike, jo një vend sigurie. Çfarë mund të themi për Shqipërinë në të gjithë këtë situatë? Përshëndetje, faleminderit për lidhjen. Është vërtet në fakt jemi në një situatë as pak normale, siç po flitet, po themi edhe përgjatë këtyre ditëve, po ndërkohë që gjithë pjesën tjetër normale, po themi të shoqërisë, jeta gjithsesi për nesh ka noset nga ky vrasës, po themi jashtë dyerve të shtëpisë. Imagjinoni viktimat e turës së familje përballen me një rrezik të dyfishtë, pra nga njëra anë rreziku vdekje prurës jashtë dyerve të shtëpisë dhe nga ana tjetër të jetuarit me një dhunues në kushtet po themi ku ka kufizime të lëvizjeve apo edhe po themi edhe një nivel në ulje po themi të funksionimit të shërbimeve. Kështu që patjetër që dhe situata në vendin tonë mbetet shqetësuese për sa i përket dhunës familje dhe kryesisht dhunës ndaj grave edhe vajzave. Kemi parasysh që bëjmë pjesë tek vendet që kemi një nivel të lartë po themi të rasteve të dhunës në familje të raportuar, po imagjinoni që e kemi shumë edhe të pa raportuar. Ndryshe nga këto vendet e tjera po themi që u përballën me pandeminë përpara vendit tonë, mund të themi që ne kemi një karakteristikë që nuk kemi patur, po themi, një shtim të numrit të rasteve të raportuara, krahasuar me marsin, po themi, të 2019-s, madje kemi diku te 55 raste më pak se sa marsi 2019-s në këtë të 2020-s. Por kjo sigurisht nuk na thot neve, po themi, që dhuna në familje nuk është problem, po themi, dhe sidomos në këtë situatë ku pjesa më e madhe, po themi, e njerëzve janë të izoluar. Duke marë parasysh që dëndësia më e madhe popullatës është në kryeqytet, pra në Tiranë, çfarë mund të themi për shtrirjen e specialistëve si puna juaj në territorin e vendit? A ka mjaftueshëm? Për fat keq, më duhet të pranoj që në fakt shërbimet në gjithë territorin e vendit janë të munguara për sa i përket rasteve të dhunës në familje. Ka një përpjekje, po themi, në nivel bashkie për të patur dhe që, po themi, ato koordinatorët vendor për menaxhimin e rasteve të dhunës në familje. Ne po përpiqemi në fakt edhe ka një vëmendje, po themi, edhe të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale që këto shërbime, po themi, të vazhdojnë të jenë funksionale edhe në këtë situatë pandemie, sigurisht me shumë sfida, kemi parasysh që ne kemi nivel të ulët të raportimeve të rasteve të dhunës në gjendje normale, sepse nuk njihen shërbimet një pjesë nga pjesa më e madhe, po themi atyre që përballen me këtë situatë dhe nga ana tjetër, po themi edhe pjesa po themi e shërbimeve të munguara. Si po asistohen personat që kërkojnë ndihmë, pra mund ta shpjegosh në detaje si mund të kërkojnë ndihmë në një situatë të tillë një grua e dhunuar? Unë të thoja që instrumentet që po themi janë po themi funksional në këto momente për raportimin e dhunës janë linja telefonike. Pa tjetër, është linja e qëllimit për gra dhe vajza në numër 116-117, e cila po themi mund të aksesohet 24 orë të ditës. Pa tjetër mbetet po themi për situatet e rrezikut të lartë numri i policisë së shtetit 129, të cilët dhe ato po ashtu po themi kanë marrë një urdhër veçantë për të qenë vigjilent po themi për rastet e dhunës në familje. Këto po themi janë instrumentat e ndërhyrjes së menjëhershme në atë momentin e parë po themi, ja? Por duhet të thënë që po themi kanë nevojë për më shumë vëmendje për sa i përket po themi adresimit të kësaj çështje në këtë situatë. Kemi parasysh që vendet e tjera sigurisht më të zhvilluara sa ne kanë gjetur po themi ca instrumenta edhe më miqësorë dhe më të aksesueshëm për gratat e vajzat, po themi që janë viktima të dhunës në familje. Mund të përmendim rastin e Spanjës apo rastin e Francës, po themi të cilët kanë krijuar atë mënyrën e raportimit që një rast dhune mund të raportohet në një po themi në një supermarket, ku një grua po themi shkon dhe bëj pazarin apo në një farmaci. Kemi parasysh që këto janë shërbimet që funksionojnë dhe që janë të hapur edhe në vendin tonë. Kështu që duhet menduar patjetër për shërbime të tilla alternative që do e lehtësonin po themi aksesin e raportimit të dhunës. Por unë besoj që është e rëndësishme që duhet ta theksojmë që ka një vëmendje po themi në të gjithë bashkitë e vendit për të asistuar rastet më në nevojë dhe shpresoj shumë që po themi të kenë një vëmendje të veçantë edhe tek rastet e dhunës në familje. Ndërkohë gjatë kësaj periudhe ka një tregues Marcela, pra si kanë ardhur raportimet për dhunë në këtë periudhë?
Atu po thoja pa kumparo, po themi nëse ne shikojmë statistika zyrtare të policisë të shtetit, sepse duhet të pranojmë që është institucioni, po themi vetëm që mbledhe dhe po themi raporton statistika zyrtare mbi dhunën në familje, por shumë ne kemi për marsin e që muajin e kaluar, marsin që lan pas, kemi 245 raste të raportuara në polici, krahasuar me 390 raste, po themi që kanë qenë një vit më parë, po duhet themi që ne kemi probleme zonën familje, por shumë ne mbyllëm vitin e kaluar, 2019 me 4629 raste dhune të raportuara në polici, që duhet ta pranojmë që është një shifër e lartë krahasuar me numrin e popullsisë, po themi që ne kemi aktualisht në vendin tonë. Akoma më tepër, nëse referohemi po themi studimeve, ne për shembull në studimin e fundit mbi popullatën që kemi mbi dhunën në familje dhe dhunën e grave dhe vajzave, ne kemi po themi që 1-2 gram ka raportuar që gjatë jetës saj po themi është hasur apo ka patur probleme të dhunës në familje dhe 1-3 gra kishin po themi të raportuar të cilët thanë që po vitet e fundit kanë përjetuar po themi dhunë në marrëdhëniet familjare. Kështu që këto statistika na thonë neve që dhunën e kemi prezente edhe pse po themi në nivele jo shumë të raportuara në këtë situatë pandemie. Duke qenë se e përmendë edhe tani në fund që jemi në situatë pandemie dhe të gjithë po nxjerrin mësime, a është i organizuar sa duhet urdhri i psikologut, çfarë vlen për të mësuar në vazhdim dhe në situata të tjera të ngjashme? Unë të thoja në fakt që është e vërteta kjo situatë na ka gjetur të gjithëve të papërgatitur, ëh. Do të thonë edhe ne që jemi ofruar shërbimesh, po themi mbi 20 vite në tregë, duhet ta pranojmë që edhe profesionistët më të mirë janë gjetur po themi përballë kësaj situate të vështirë për ta menaxhuar. Kështu që të gjithë ne po themi në një mënyrë apo një tjetër po improvisojmë mënyra, metoda për të qenë prezente dhe për të ofruar ndihmë, edhe pse duhet ta pranojmë në kapacitetet të limituara për arsyet që tashmë dihen. Lidhur me urdhën e psikologëve, unë mund të flas zyrtarisht po themi mbi iniciativat që ato kanë ndërmarrë, po ashtu sikurse çdo qytetar po themi i këtij vendi apo profesionist i këtij vendi kanë parë që ato vazhdimisht po themi kanë njoftime zyrtare me listën e tyre të profesionistëve, të cilët mund të kontaktohen po themi nga publiku nëse ka nevojë po themi për këshillim apo për po themi për një orientim. Por nëse flasim për rastet e dhunës në familje, unë do po themi do vija theksin tek numri i policisë 129 po themi nëse ndodhen një situatë risku dhe patjetër për një këshillim paraprak në linjën e këshillimit për gratë dhe vajza në numrin 116 117. Dhe patjetër në plan theksohet që çdo bashki në fakt është vërtetë në këtë situatë, po të shikohet në faqet zyrtare të Facebookut të bashkive, ato tashmë kanë vendosur po flas për pjesën më të madhe të tyre, një numër emergjence për çdo nevojë tjetër në këtë situatë, por që është një numër emergjence që patjetër mund të jetë edhe po themi një lidhje e rastit me sistemin ku më tej po themi mund të marrë asistencën e nevojshme. Marcela Almuça, unë falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam.